Kjo tabel së shpeti do të ndërrohet. E bashkë me të, edhe emri i kësaj rrugë në Prishtinë. Në vend të çlirimit, kjo udhë do të pagëzohet me emrat e vëllezërve Arbnor e Astrid Dehari, dy ish aktivistë të vetëvendosjes që vdiqën në rrethona të dyshimta, që më vonë u konstatuan të jenë vetvrasje. Këtë riemrim të rrugës për i rrethit të spitalit deri tek udhkryqi afër objektit e Uleksit e kërkoi partia në të cilën bënin pjesë të dy vëllezërit, e kuvendi komunal e miratoi atë këtë të premte. Nismëtari këtij ndërrimi, Egzon Azemi, paralajmëron se riemërtimi pritet të ndodhë më 5 nëntor, kur shënohet 2 vjetori i vdekjes së Astrid Deharit. Është iniciuar nga grupi Lëvizjes Vetëvendosje dhe ka gjetë përkraje në kuvendit komunal, ku me mbi 25 vota për, 2 abstenime dhe 5 vota kundër, ka kalu dhe tash kjo rrugë do të riemërohet në emrin e Astrid dhe Arbnor Deharit. Avni Dehari, babai i dy ish aktivistëve, i cili gjatë ditës së vendimit të kuvendit ishte jashtë Prishtinës, tha me telefon se i vije mirë që përkujtohen dhe nderohen djemt e tij. Sipas tij, do të ishte mirë që secili të njihet sakrifica e bërë për Kosovën, duke u emëruar rrugë e institucione me emrat të tyre. Përkraja ky riemërim gjeti edhe te banorët e kësaj pjese. Bile dikush nuk ka mirëkuptim për një mendim të kundërt. Është gjesti i mirë kjo. Se dhe të djetë se përsa kanë shkuë. Nuk është pak me donë dhe djemë në sahabet, dy punëm të qitë pishpi është gazep, jo dhe djemë. Njëjt me ndonë edhe një banor tjetër. Kosovës i kanë hubë dhe djemë pa ditë arsyën. Apet unë jam për deri sot zbardhë dhe më konë deri sot zbulohet dhe vërteta e sakë në lidhe me këtë rast. E dikush e konsideron këtë si borxh ndaj veprës së të dy të ndjerëve. Është iniciativë e mirë, më mërmenja se bën edhe familjen e dy persona në fjalë, në bën krenor, edhe neve si qytetarë të Kosovës e jena. Arbnori pati vdekur me 11 qershor 2014, duke rënë nga balkoni banesës në rrugën Muarrem Feza, pranë kësaj që do të bartë emrin e tij. Ndërsa Astriti vdiq më 5 nëntor 2016, derisa qëndronte i paraburgosur në Prizren, në ndyshimin se kishte dorë në sulmin me mortojdore ndaj ndërtesës së kuvendit.